Drigashi për ju është shqetësuese, a mund të themi që si shoqëri e kemi humbur durimin? Unë mendoj që nuk është pyetja e duhur, a e kemi humbur durimin ajo? Pse? Ndoshta a kemi humbur aftësinë për me reagu nga frustrimi që na e ndim brenda vetes tonë, kur na ndodhin këto ngjarje që na bojnë nervozë ose agresiv. Qysh e përmendni edhe parafolsja që durimi është nuk është vetëm vlerë morale ose fetare, po është para së gjithash aftësi psikologjike dhe sociale. Tash janë shumë faktorë, është e vërtetë që e shkaktojnë mos durimin ton si njerëz dhe si shoqëni. Durimi nuk është virtyt, mo nuk ka vlerë. Po sa më shumë me bë punë, sa më shpejt me përgatit ushqimin, sa më shpejt me shku në punë, sa më shpejt me nxjerr biznesin, edhe shpejtësia është ajo që ka vlen, edhe është çmimi, durimi është e kundërta e çmimit. Domthonë ai që duron, po shihet sot për shoqënisë që është i prapametun, është demel. Por mendoj që Pra ai që duron në shoqërinë e sotme shihet si dembel? Fatkeqësisht është diçka demode, është në vend se me konë edhe më kthy vlerë kolektive, është bo antivlerë. Nuk është që shoqënia nuk është durimtare, po janë qëta faktorët që bojnë shoqënin me shkue ka antivlera. Pra, duke fillu për i rrjeteve sociale, duke fillu për jetës përditshme, nuk është gjendje njeri me duru njerin, nuk është gjendje me duru derisa të përfundon mendimin. Pse? Sepse jemi lodhë si shoqëni. Domethënë është ajo lodhja e ngarkuar që neve na shoqëron që një kohë gjatë si popull, si kosovar, për shembull këtu, jemi lodhë pi lufte, jemi lodhë pi pandemisë, jemi lodhë pi ekonomisë, varfënisë, punës, sa që dojmë me shpërthuj, pastaj njeri të mojt më randa të i shtyp ato ndjenjat emocionet, reagimi është jo i duhur, edhe për një moment nështë aprishim gjithë shka. Nuk isha pajtu me juve, sepse nuk është që populli jonë nuk kanë dorim për shkak se janë të paditën. Ndodh njeri për shembull i ka ose të pa edukum, ose të padishëm që s'lexojnë. Nuk mendoj kështu, pse se ka mundësi njeri ka 3 magjistratura, doktor shkence, po ka herë i hub durimi. Çka ndodh me ky PD i ka lexuar krejt librat. Nuk mendoj që faja është e paditunia. Zotën tash te shkenca po thotë që nuk ka njeri të paditun, sa është inteligjencat janë shumë fishta. Secili është i ditur në sferën e tij, populli jonë nuk është që se din. Nuk është që s'pe kupton që s'është i durueshëm, po problemi është që është i lodhën. Është i stengarkum, është i tengarkum me gjana të cilat ka herë trupi thotë jo. Domthonë ti kognitivisht me mendje pe kupton që s'bën me koni pa durueshëm, me duhet me negua persone disa të kryne, duhet me i dhon përparësi tjetrit, po ka herë trupi po lodhet. Pra, kjo është, qëre, të nis prej psikanalizës atje te Freudi, e psikodinamikës, mësane se shkencë në veti, e psikoterapisë, si studenti psikoterapisë për flasë, janë shumë faktorë, të nis prej traumës, zhvillimit tonë, mos menaxhimit duhur të emocioneve të ndjenjave, kjo dakord, po është diçka shumë më e thellë. Pra, unë kam pas rastin për shembull njëri më ka shoh, më ka thyer, ndoshta më ka kërcënu. Po kur i kum drejtu si njëri i qetë, edhe i kum thonë pse bre vëlla po më shon. Po më halal përse kesh i ladh. Qashtu, dieta po na mësojnë me kon pa durum. Nuk arsyetohet, më fal. Veç ta përfundoj si ide. Domthon po na mësojnë me reagu shpejt. Po na nuk po na mësojnë me reflektu. Unë gjithmonë kom pas shef me reflektu, po tashti hese shkruaj një postim gat Facebook që se lexoj kërkosh se një libër të madhe. Se s'ka durim, po dhe po qëre, njerëzit po jetojnë me objektiva, për shembull, pse s'ki durim ti, se njëna pi arsyeve, edhe në psikologji është për shembull ankthi. Tash njerëzit në vend se me jetu momentin, në vend se me jetu çastin, në vend se me marr frym. Njerëzit harrojnë me marr frym.
Ja, si të arrës me marë frimë shkove. Jo, na harrojmë me marë frimë harrojmë, në kretë problemet të frima. Sepse jetojmë me objektiva, nuk qetësohem për momentin ku jem, nuk e shijojmë momentin, këtu dhe tani, po dojmë, ku të shkojmë atje, unë që atje ka mu gëzu. Okej, shkove pi planit A të plani B, tani lindi pika C. Ja, ku të shkoj të C-hi, që atëherë unë e rahatona. Edhe që të mesim duke jetu me objektiva në tarmen, ose me depresion të kalumës edhe nuk e jetojmë momentin edhe Në nisje të krejt debat, përmendet nëse nuk abohem që ndonjëherë njerëzit e durueshëm nuk vlerësohen Dembela. sot në një farë forme. Kësë kuptohen. Pra, a i bie që është një dobësi sot t'jesh i duruar? Qashtu po shihet, edhe qashtu po dëshirohet që të shitet, por e kundërta është e vërteta. Ka qenë e vërtet gjithmonë. Po sot në kohën e kapitalizmit tegër, tashti vlerat, disa pi vlerave, nuk është që ka fajt kapitalizmi, ka shumë të mira, po shihet si janë të vlerë. Populli e din çka mundon. Unë prapë do më lidh që aty ku nisa, që problemi nuk është padituria, por është lodhja. Na për vëlla jemi lodh. Çka po na lodh? Njeri nëse është i ngarkuar i bardh mbi supën 99 kg, mjafton mja qitë vish 1 kilo dhe me urdhzu. Pra nuk njeri kur është i lodhën është burnout, mjafton një fjalë për me qitë pi kontaktit tash. Po, sepse sot në kohën e sotit për shembull dorëzohesh shpejt. Sepse mendon që nuk ja vlen me pritje të punë, sepse s'ja harri. Mos besimi, vetë vlerësimi i ulët, shumë faktorë u përmenden, po jem mësu me reagu me i herë, nuk jem pak durim, edhe 2-3 për shembull nëse dojmë njoftu, ja duhet me një herë me u lidh, nuk kanë durim për shembull mu taku 10 herë, edhe me bisedu secili për karakterin e vetë edhe a përputhen personalitetet, me një herë lidhen, pastaj me një herë zgjidhen. Ajo zgjidhja e shpejt fast foodi gjithmonë është më i dëmshëm. Për 5 minuta po mendoj që ti po mendon që ndihesh mirë, ti po hub krejt jetën. Domthon aja vlen njeri me mend kry e me vetdije që për një kohë shumë shkurt me u mundu mi arrit gjanat e mëdhaja. Shef është ligj natyror, domthon edhe atje edhe në teologji... Morët si shambull lidhje, nuk besonin dashuri me shikim para? Se po thu po lidhën shpejt. Po japi shambull konkret që me kuptu. Varet sa bitcoin e i ka. Po japim disa shambull qartë. Pra dhe aty e kena hup, zëtë Rigashi durimin sa me njëherë po procedojmë tutja? Është ligj natyror. Për shambull pema për mu rrit, e për me hep frytin, i duhet 1 vjet, 2, 10. Po. Nuk rritet për i herë. Një profesion, nëse të do më bo specialist një fushet, nuk bo është për 3 muaj. Të dashnia, për më interesant. Të dashnia... Vërshis për vërlesit. Fëmija nuk bohet burë për i natë. Të dashnia, menoj që dashnia, vërtet kjo, që ekziston para, si me thonë kjo pëlqimi i parë, në shkimin e parë, nuk është dashëri e vërtet. Kjo është thjesht një farloj... Ndjenje, emocioni. Instikti emocional që ashtu që del për anës natyrore tonë, po dashuria vërtet është me menu për tjetrin, me bo ma të mirën tonë të mundshme që tjetrin me përfitu, me indihmu tjetrit, me kuptu tjetrin. Nështë ta shpesher mund ka rasti me pas pun me njerëz, edhe ve ke njerin zyre, për shembull edhe 100 ankesa, 100 gjana që e këshin dzerë për Torus, edhe me ta e kum pa, nështë ta një fjallë mirë, një pritje mirë, një shikim në sy, si njeri e ka qetësu. Nuk kon problemi që e ka shfaq, por problemi e kon thjesht me kon aty për ta dhe me mundu me kuptu. Mundu thjesht me ja dëgju hallin. Tashi, kjo është ai... Pak mbeta pa qarë qëto, Trilan. Te puna për të lidhjet të shpejta. A i vjen që e kena hup durimin edhe që atë, apo... S'po kemi vakt me prit. Që kjo është, dhe më thonë, ndoshta e ki fatin për para, Zotit a ka qitë fatin për para syve. Por për shkak që nuk jenë gjenje me kuptu, nuk jenë gjenje dhe ti mu shprej, nuk jenë gjenje asë vetën ka herë me duru,
ti kshanca. Ndoshta me duru edhe 5 minuta, po dhe, ose 5 sekonda për ka herë dhe sa në mi duru, adin e të situata, po na s'po durojmë. Pse s'po durojmë, sepse janë shumë faktor, njëni për faktorëve kryesor, insistoj. Është lodhja, na jemi lodhë. Si shoqëri. Edhe momentin tash, kur i japim vetit siguri, kur i japim vetit qetësi, kur i japim vetit ekonomi të zhvillume, tana ato që i përmend ju, atëherë edhe durimi vjen vendin e vet ku ka qenë gjithmonë. Po veç edhe